Përshëndetje, sot do të bëj drejk, patate të rreshkura, me karota të rreshkura, edhe me pul. Spore, filloj me përgatitjen e mishit pulës. Para 3 orëve, unë e kam bërë marinimin e pulës. Për marinim, kam përdorur rozmari të freskët, kam përdorur hudër, kam përdorur kryp, kam përdorë disa pluhurat përzira, veget, biber të zi, biber të bardh, limon, lëng limoni, dhe vaj të lirit. Dhe më thoni, kam përzira të gjitha këto së bashku, edhe e kam lënë në këtë mënyrë të qëndroj për 3 orë të tona. Tani, pula është e gatshme, e marrim tepsina, vetëm pak e lyem me vaj që mos më ngjit. Dhe e vendosim pulën në këtë pozit, mos të rëmë tja që isim në mesat. Edhe e mshjelim me folje alumini. Edhe vendosim në furr. Edhe vendosim për 1 orë në 220 gradë Celsius. Shihemi mbas pak. Tani mbasi pula është në furrë, unë kam përgatitur edhe patatet. Për patatet, së pari i kam la mirë, pastaj i kam grinj në copëza, nuk i kam qëruar fare. Mbasi i kam grinj, i kam la dhe shpërla shumë mirë. Tani vendosim në një tepsi. Por para se ti vendosim, do i kalzoj përbërësit që kam për tja qitur patateve. Ka përzirë jetë plurave të ndryshme, ka veget, biber të bardh, biber të zi, kryp Himalaje, ka rozmari edhe disa përzirje tjera herbale, në më thonën që janë mentë dhe shumë përzirje tjera herbale. Pasir vazhdojmë i qesim patatet në tepsi, pasim i qitën, është mija me li pak fundin e tepsis me vaj, mënyrë që mos më ngjit patatet. Deri patatet në tepsi. Edhe këto përbërësit i përzijem mirë gjitha bashk. Edhe ja përqesim patatet. Në fond, i shtojmë vaj. Vaj do të shtojmë në sasit mjaftushme. Një që më zbiqen patatet. Por të rejshka, në bëhën është të rejshkura. I përzirë mirë. Këto janë gatshme, vetëm i shtrim mirë. Edhe këto futem tani në furrë për
14 minuta në temperaturë mesatare 220 gradë. Shikemi mbas pak. Tani marrim karotat edhe marrim një fërtere dhe e qesim në zjarr, i shtojmë pak vaj edhe i shtojmë karotat. Karotat më parë i kam larë edhe i kam qëruar edhe i kam grinjë. I fërgojmë karotat, më thonë në kopë karotat përzira, karotat kuqe dhe karotat bardha. Përveç vajit, karotat gjithashtu ju qesim edhe me në mesa, krep edhe krejt llojet e me në mesave. Edhe karotat duhet të fërgohen para përsisht 15 minuta, po mas 2-3 minuta derisa fërgohen në gjitha anët, karotat ju shtojnë pakës uj, në mënyrë që të zihen, sepse këto nëse nuk zihen pakës me uj, mund të jenë të futa. Shifemi mbas 15 minuta. Tani mbasi patatet, mishi pulës dhe karotat janë bërë gati, unë e kam para pregaditur një sallat për ta dekoruar pjatën. E bëjmë e servimin e patate. Edhe mishin e pulës. Bëjmë e servimin e karotave. Karotat ja japin një ngjyrë shumë bukur pjatës, ka ngjyrën e portokallit bardh, prandaj unë i preferoj të bëj në këtë mënyrë karotat. Me këtë pjatë mund të shërbejen edhe salatat e tjera, si kurse që është kjo salat me krim, dhe më thonën ka krem, ka karotat kuqe edhe lakër të bardhë. Pastaj mund të shërbejt edhe me pitalkat vogla, këto janë pitalkat e vogla, si dhe mund të shërbejt me një sos, i cili është i lëngshë, mund të qitet përmi patate, kush e preferon, është një sos nga mishi i pulës. Kjo është e tëra për sot, për këtë drejk, patatët të rejshkro me mish, karota dhe salatat e kombinuara. Juve nëse ju pëlqen, mund të përgaditni, ju bëft mirë, por mës harroni në fond të kësaj video, të bëni share video në time, të bëni like edhe subscribe në mënyrë që mës të mungoni videot e radhëse që vinë në vazhdim, sepse ka mjaft video interesante. Faleminderit shumë për vëmendje, mirë pafshim.